Dita, kam knajsin që pata mundësin të takojë presë ambasadorin e Republikës Federale Gjermanisë, me cilin takohem në harkun e pak jave për herën të dytë në mjedisjet e policisë shtetit, sot jemi të task forca speciale, sa po nënshkruam një protokoll për marrën një ndime të konsiderushme e cila i adresohet task forces, forca e ligjit, pra i adresohet të luftës kundër krimit organizuar, nërko që para pak të javësh ne patëm mundësi të presim, ose të mirë presim një paket tjetër të rëndësishme ndime që i adresohet kufirin. Me këtë rast falenderoj ambasadorin, falenderoj policin gjermane, qeverin gjermane për mështetin e vazhdushme, një mështeti e cila i adresohet forcimit të parametrave të luftës kundër krimit organizuar, i cili është parakusht i rëndësishëm për të shpejtuar ecjen e Shqipërisë drejt hapjes së negociatave me Bashkimin Evropian. Ja, ich möchte bekräftigen, was der Herr Minister gerade gesagt hat. Wir haben Unterstützungshilfe im Wert von insgesamt 200.000 Euro beschlossen. Und dies ist ein Zeichen unserer sehr guten Zusammenarbeit bei der Bekämpfung der organisierten Kriminalität, die wir auch in der Zukunft fortsetzen werden. Po më leon edhe mua të shprej kënaqësinë time për theksuar atë çka sapo tha zoti ministër. Kemi sot patur mundësinë pikërisht për të dhënë një ndihmë në pajisje në vlerën e përgjithshme prej 200.000 eurosh, e cila tregon edhe një herë pikërisht në mënyrë simbolike po themi bashkëpunim mjaft mirë që ekziston midis dy vendeve tona, e cila në të ardhmen do të konsolidohet edhe më tepër. Okej, zoti ministër, tre pyetje si gjithmonë. Zoti ministër, mund t'i bëjmë një pyetje? Lidhur me grabitjen, zoti ministër, keni një herë tjetër. Yeah.